Mirëmbrëma! Mirëmbrëma, mirëmbrëma, përshëndetje! Përshëndetje! Si jeni? Kënaqësi, kënaqësi, kënaqësi e madhe, kënaqësi e madhe. Ju faleminderit, ju faleminderit dashurinë. Përshëndetje edhe një herë. Ja ku rishihemi sërish në show milionerin, në show kuicin më të famshëm në botë, kush do të bëhet milioner? Përballë me kam kandidatin e mbetur nga java e kaluar, nuk patë mundësi të provonim shanset, nuk patë mundësi të provonim aftësit, është zoti Fitim Nuhi nga Tetova, punon në Ministrinë e Jashtme, kam arruar për gjutë e huaj anglisht, si ka kaluar kjo javë? Po mirë, si çdo javë tjetër, përveç faktit se shumë njerëz, shumë miq më kanë pyetur se kur do të shohim, kur do të dalësh në televizion. Të bëj një pyetje krejt personale dhe kjo është për gjithë shqiptarët. Në qoftë se do të jepë mundësia në riregjistrimin e popullsisë. Dhe në përgjithësi thotë që ne shqiptarët jemi çik pragmatist nga natyra që për hir të interesave e ndrojmë edhe identitetin ton. Për shembull, do të thoshin që do pranohet ta ndrojë emrin nga Fitim një emër tjetër ta bëjë edhe të merrë komsin greke. Në asnjë mënyrë. Pse? Për asnjë çmim. Po çat keq e ka. Po mendoj se e ndrojnë ata që nuk janë të sigurt në vetveten, ata që janë labil, sepse ai që ndjen veten vërtet shqiptar nuk besoj se do e bante të një gjë për shembull për diçka materiale. Po mos thotë nga që ne shqiptarët jemi të varfër dhe kjo na bën që duke marrë komsi tjetër do jemi më dinjitoz. Jo, mendoj që ai që ndjen veten vërtet shqiptar për asnjë çmim në botë nuk do të ndronte identiteti. E pra, kjo është një temë shumë delikate në Shqipëri dhe imagjinoni dashur miq, edhe në Kosovë e kudo ku bëhet ky lloj riregjistrimi për ne shqiptarët që ne gjithë jetën vetëm na kanë kafshuar me dhëm. Kemi qenë 75.000 kilometra katror sipërfaqja e fundit që quhet Shqipëria Natyrale. Na kanë bërë cop-cop dhe sot ka akoma njerëz pas një lloji digniteti që kërkojnë të identifikojnë veten duke ndruar dignitetin, duke ndruar me punë lekësh për ndruar për të marrë një komsi tjetër. Imagjinoj sikur kjo të bëjë një lloj sëmundje në Shqipëri, bie fjala, të themi. Imagjinoje, unë agronit avë emrin Thoma. Ë? Dhe të marr të jep grek. Imagjino sikur ta bënte këtë gjë për shumë presidenti i Republikës, nga Bamir të quhej Jorgaqi. Sali Berisha nga Sali të quhej Sotiraqi. Edi Rama nga Edvin ta bëj Fotaqi. Dhe kur vjen një huaj në Shqipëri, takoj Jorgaqin, Sotiraqin dhe Fotaqin. Po, po, çfarë fatkeqësi e madhe do ishte. Po shitet identiteti për 2 lek. Unë jam shumë i sigurt që pavarësisht nga thirrjet, nga protestat që bëjnë organizata të ndryshme shoqërore, mendoj se është një thirrje për qeverin, për parlamentin të ndryshojnë atë nen ku në kushtetut e kanë të sigluar, sepse është e vetëmja gjë që nuk ndrohet jo me njeri unë që kur linde deri sa Zoti ka dhënë frymën dhe jetën, kombi është komb, është ajo që identifikon çdo individ. Unë, gjithmonë, pavarësisht se jam artist, pjesën reale të asaj kur ngopem që shkoj në stadium, thot, o, sa mirë me qenë shqiptar, o, hej. Ndoshta në një show kuic nuk ka vend për të bërë këtë moral. Kjo nuk ishte moral politik, po është një moral kombëtar dhe unë gjeta mundësinë duke shfrytzuar median si një dritare e madhe, por njëkohësisht dhe misionin që kanë artistët të përgjithësi, që janë pjesë e ndërgjegjes kombëtare, e mora guximin që ta trajtoja së bashku me Fitimin. Rikthehemi tek loja jonë, do të luajmë si shqiptar ne. Po. Fitim, atëre rregullat e lojës, besoj se i dini, janë 15 pyetje. Niveli parë garantuar 250 euro, niveli 2 1750 euro dhe premiu e madhe prej 50.000 euro. Gjatë lojës, pa tjetër unë të treqë vëmëndjen mos në ditohesh, por i kosisht ti përdorësh me karar, me një korqillik, të treja ndihmat. Janë telefonoj një mikut, ndihma e publikut dhe 50 me 50. Atere, le të fillojmë me pyetjen e parë. Në çdo dim flen ushtarët. Apartament, palestër, kazerm, hotel.
Mirë do kishte qenë në hotel të flenë. Shumë mirë, kështë... ushtria unë në hotel flenë, nuk e di ushtrit e botës ku flenë, po në hotel pa armë. Përdorem për të shuar zjarë, tani. Atëherë, përgjigja ime përfundimtare është në C, Kazer. Kazer, e sakt. Pyetja e dytë për fitimin. Një dyshe këngëtarësh në sken bën një dualitet, duel, duet, dylbi. Atë përgjigja ime përfundimtare është në C, duet. E sakt. Vazhdojmë me pyetjen e tretë. Si është çasti kur dikush kapet në vend duke kryer një faj apo krim? Flagrancë, seancë, substancë, aleancë. Atëherë përgjigja ime përfundimtare është nën A, flagrancë. Mos më thuaj gjithë të kam kapur një herë flagrancë. Jo, ende jo. Larg qoftë. Ru, ru. Po më kapë në flagrancë, atëherë duhet të bëjmë aleancë. E sakt. E sakt. Vazhdojmë me pyetjen e katërt. Pyetja e katërt për fitimin është: shitja, blerja ilegale e mallrave mbi çmimin e caktuar nga qeveria, njihet si tregi lir, tregi zi, tregi plaçkave, tregi jashtëm. Kostumin e ke shumë të bukur. Kostumin. Faleminderit. Çfarë ngjyre është kjo se më duket si bezh? E zez. E zez, po. Atëherë, përgjigja ime përfundimtare është nën B, treg i zi. E sakt. E sakt. Vazhdojmë me pyetjen e 5, ku vim në nivelin e garantuar, 250 euro për fitimin. Vazhdojmë, pyetja është: në cilin vit Shkupi u godit nga tërmeti që shkaktoi 1070 viktima? 1953, 1948 ose 1948, 1963, 1968. 68-a nuk është, 53-shi dhe 48-a janë shumë herët. Mendoj se është 1963. Prandaj përgjigja ime përfundimtare është nën C, 1963. Çfarë di për tërmetin e këtij viti? Diçka për informacion për kulturë. Ti se vërtet ka qenë një tërmet shumë katastrofal, themime për masat mëdhaja, ka pasur ja 1070 viktima, ka pasur shumë dëme materiale. Sa viktima? 1070. Po, po. Lat pas ka ndodhur në orën 5:17, duket në mëngjes. Ku ka ndodhur? Në orën 5:17. Po edhe mes ditës të bjerë prapë tërmet është po. Nuk ka dhe. Pra përgjigja juaj ishte e sakt. E sakt. Po ju të momentu bëni suaj në qëtë me 250 eurove. Në këtë rrugtim të një këtë garë, këtë zgjedhur si shoqërues, kush të shoqëron? Është miku im Ismeti. Ismeti? Po. Përshëndetje Ismet. Përshëndetje. Profesioni juaj? Kam të kryer fakultetin e gjuve, dhe më thënë gjuhë angleze. Po, me pa tjetë duhet të zgjidhe mikun të ti ishte maruar të njëti fakultet, të se more për shumë një mik që kësë maruar ekonomikun, një mik që kësë maruar shkencat politike, një mik që s'ka maruar asgjë. Po ja që ira fati apo fatkeqësia Ismetit dhe... Ismet, ju e një martuar? Po. Keni fëmi? Një fëmi kam. Po. Me jetë? Faleminderit. Edhe shtydhroj zoti, ju e dini. Po ju fitim jeni martuar? Po edhe unë jam i martuar gjithashtu. Keni? Një vajzë 2 vjeçare. Bukur shumë, e ka emrin? Rinora. Aty në zyri e shef apo specialist? Jam këshilltar, postin e kam këshilltar. Këshilltar? Po. Çfarë është shefi yt? Është Macedon, Macedon, Macedon. Këshilloj e keq. Po si këshilloj. Dridhja me fjalë. Atëherë vazhdojmë me pyetjen e 6 për fitimin. Me çfar masin forcën apo aftësinë të parit? Aerosol, batimetri, cezium, dioptri.
ke një lloj njohurie? Po, atër këto A, B dhe C nuk më thuan që janë vlera që matin, po... I njef? Ceziumin e di që është, do me thënë, në rastin konkret për aftësinë të parit nuk është ceziumi dhe mendoj se është 9 dioptria, përgjigja ime përfundimtare, 9 dioptri. Pra aerozoli në zdias gjithë? Jo, çfarë është aerozoli? A? Nuk e kam dëgjuar. Se ke provuar asnjëherë aerozolin? Jo. Seriozisht? Seriozisht. Aerozoli është një lloj aparature që përdoret kryesisht kur je në gjendje gripale, si unë që vajta 2 muaj dhe s'po mik ky zëri humdor, dhe unë përdor aerozol. Përdoret vendoset për... në hum dhe përdoret për të hapur gjithë rrugët respiratore. Kjo është, e kupton se që sa i ditur jam ditë për mjekësi, po përgjigja jote ishte e sakt. E sakt. Vim tek pyetja e 7, ku në cilin të qofse ju tregojeni sakt, shkoni në 500 euro, pa dyshim që do tregojeni sakt. Pyetja është: nga çfarë heq dorë një asket? Nga kënaqësitë e botës, profesioni, religioni, familia. E ka dëgjuar si shprehje? E kam dëgjuar, po. Ku shkon më tepër dyshimi yt? Po, asketizmi mund përdoret për shembull edhe asketizëm ndaj profesionit ose ndaj religionit ose ndaj familjes, me sa e kuptoj unë. Në A mendoj tjetë, po nuk jam edhe aq i sigurt. Në përgjithësi, kur një kryeministri i çdo vendi e shikon që ka humbur mbështetjen, nuk ndjen besim për pushtetin që ka, thotë zgjedhjet parakoshme. Ne këtu s'kemi zgjedhjet parakoshme, kemi tre ndihma: telefonoj një mikut, ndihmë në publikut e 50-50. Unë mendoj që kërkon ndihmë, nuk është keq. Në qoftë se e shikon, sepse deri tani ke ecur mirë, do shfrytëzoj ndihmën e publikut. Ndihmën e publikut. Publiku, erdi momenti juaj. Pyetja është: nga çfarë heq dorë një asket? Kënaqësitë e botës, profesioni, religioni, familja. Jemi gati? Në qoftë se po, përgjigjen e dua dhe votimi fillon tani. Publiku ka votuar. Si duke doli ajo që e kisha edhe unë në mendje, nën A, kënaqësitë e botës. Përgjigja ime përfundimtare. Linora, çfarë pëlqen për shkakun kur e vendos përpara televizorit? Filmat vizatimor, filmat vizatimor përgjithsisht. Nuk i pëlqen reklamat? Jo. Reklama si pëlqen? Nuk ka fëmijë në botë që nuk pëlqen reklamat. Dhe sidomos reklamat që jepen në show ku icin më të famshëm, kush do bëhet milioner, janë shumë të bukura. Atëre, po, patjetër. Për Inorën, publicitet. Ja ku rikthehemi sërish në lojën ton. Të pëlqen të jesh asket? Të bësh asket diku? Jo, ekstrem. Të vjen, jenë gopur nga gjitha kënaqësitë edhe... Jo, ekstrem. Jo, ekstrem? Në një masë nga disa kënaqësi ke dëshirë të heqësh dorë? Për diçka, nëse është më e rëndësishme, po. Përgjigja e publikut dhe e juaj njëkohësisht ishte e sakt! E sakt! Dhe kalojmë në pyetjen e 8. Pyetja është: topazi është lloj arme, ëmbëlsire, guri i çmuar, litari. Ku mendon se mund të shkoj kjo topazi? Po tash
Nuk e dija ka, a shkruhet ndryshe topuzi nëse është ajo atë. Përveç armës nuk kam ndonjë mund të jetë. Po i përdor nga arma, ne kemi thënë jo armëve. Ne themi jo armëve, ti prap të armët. Ti mban armë aty në ministri punon? Po atëherë mund të jenë jo. Jo, po edhe pikërisht duhet mbash armë. Hiq dorë nga arma. Edhe ne pyetjet nuk i bëjmë me armë, Biles. Në qoftë se shikon se jemi te për jo i sigurt më sakt, për dhënë një përgjigje, siç duhet, kalojmë te ndihmat e tjera. Të pyesim edhe një herë publikun se ishte sumisa. Publiku një herë pyetet, një herë në 4 vjet. Atëherë do marrim ndihmën 50-50. Ha? Do marrim ndihmën 50-50. 50 me 50, atëherë regjia na bëj të mundur dy variantet më të sigurta për përgjigjen e saktë. Guri i çmuar dhe litari. Bëj telefonatën një miku më mirë. Përdore atëherë. Atëherë do të telefonoj Meritonit. Kujt? Meritonit. Meritonit. Meriton. Ti e kemi fitim. Do marri Meritonin. Po nuk e meritoj ai. Ti fitim nuk fiton. Po e meritoj ai, ti fiton. Atëherë, regjia na bëni të mundur lidhje me Meritonin. Çfarë profesioni ka Meritoni? Meritoni është jurist i diplomuar. Alo? Meriton, përshëndetje. Përshëndetje, zonë. Agron Lakaj nga Shoku i si kush do të bëhet milioner. Si jeni? Po, po, po. A jeni mirë? Mirë, koni, ju si jeni? Si një emër të veçantë më trojë që vëmendjen. Vërtet e meritoni këtë emër. Ja, faleminderit. Po, përballë kam mikun tuaj Fitimin, që edhe ky ka një emër interesant, Fitimi, dhe është në një loj ku fitohet. Por deri tani këto momente është ka nevojë për më saktë për Meritonin. Dhe që ta meritoj, Meritoni duhet t'japi një përgjigje të saktë që Fitimi të fitojë. Do të mundohem këtu. Atëre pyetjen po e shtron Fitimi 30 sekonda kohë për një përgjigje të saktë. Atëre Meriton. Topazi është lloj guri i çmuar apo litari? Topaz, topazi. Topazi. Topaz është guri i çmuar, mendoj. Guri i çmuar? Po, 90% është guri i çmuar. Okej, okay, faleminderit. Ka për të përshëndetje. Mirupafsh, faleminderit. Mirupafsh. Meritoni na dha një përgjigje kur tha me 90% është guri i çmuar. Atëherë do të them 9C, përgjigja ime përfundimtare, guri i çmuar. Litar, ke parë, njef lloj litaresh, po si quhen litaret që përdoren në anije tregtare? Spiranca, jo. Jo spiranca, spiranca janë tjetër gjë me fjalë, po janë litaret. Topaz, topaz, ato që tërheqin litaret që përdoren dhe shirin për vela dikur, kurse tani përdoren për kanë disa makineri si për ata që i treqin me litar, sepse në hekurin ndryshket, dhe janë disa loj litarësht të cilët nuk e kanë këtë lojve të rojnë gjatë, quen topaz. E kupton? Ke ultuar në njerë me traget me anje? Topazët nuk ka asë një marinar mos të adit që është topazi. Dakord? Sepse përgjigja mentorit e meritonit ishte edhe ju e kosi ishte e sakë. Se mos dë gjoshtë. Është mineral me ngjyra të ndryshme, me kristale të dukshme dhe të shkëlqyeshme. Gur i çmuar. Vazdojmë. Pyetja e 9 për Fitimin është. Më tha të uroj që të jetë një pyetje që të japim përgjigje. Në cilin sport anglezët përdorin fjalën low në vend të zero? Skerm, polo, kriket, tenis. Sportet tjera përveç tenisit nuk i kam djekur ndo njëherë. S'kem djekur? Aq me pak në gjuhën angleze. Skermë, nuk e di çfarë është? Në ata me shpata. Me shpata? Që e këshu vendosin atë në sy, se të gjerë një sytë. Mos shkonë në shqiptare që luajmë pa masë, fare. Ne, po në edha, i ku marojë.
polo në disi sport? Po. Qfar sport i polo? Me kuaj dhe me... A, pra. A. Kriketi? I ndeshe interesant, i përafërt me... Partije, Pakistani me Sri Lankën, fitoj Sri Lanka në kriket. Tenisin? Po. E disi, tenis... O, luem në shqiptarë tenis, ose luan njeri. Ne vdesim për tenis. S'kemi fusha, po kjo s'do të thotë që nuk lozim. Jam shumë sporte që nuk i kam ndjekur, them në gjuhën angleze. Se mos i ndjekim neve të gjitha sportet. Kishim gjithë ndjekur sportet, do s'do punonim. Ne prandaj themi pun atë ditë të shikojmë pak sport. Tutje ne këto janë sporte që nuk ndiqin atë shumë përveç tenisit. Po prandaj bën pyetjet mos i ditur të gjitha bëhet. Po të ishte. €650 nuk janë pak. Kur s'ka më tepër. Tash më pak se një rrog mujore juaja, po gjithsesi për inorën është e konsiderueshme. Atëherë tërhiqem. Ke bërë zgjedhje më të bukur edhe për një tjetër, mos ki turp, sepse Rinora akoma nuk kupton që ti ke në këtë rast ke tërhequr nga BTA. Jo, dabi fitoi. Ishte kënaqësi vërtet pismarja se kënaqësi edhe për ne. Atëre në qoftë se do jepi një përgjigje. Nëse do jepi një përgjigje. Ka më dhënë e kështë ndarë mëndjen se më mirë të skagje €250, por do jepi një version. Atëherë, në basë logikës time, nëse skerm është sporti me shpata, lof është dashuri, më aludon në skerm, por nuk do të thotë që mund tjetë në këtë lidhje. Bëre shumë mirë që u troqe, se përgjigja që do jepje, skerm është e gabuar. Përgjigja e saktë është tenisi. I vetëmi sport që ti njifje është edhe përgjigja e saktë. Tenisi. E për cjeldi me do të fitje fitimin, duke e falenderuar për pjesëmarrjen në lojë, dhe i pasisht e për emocionet që në adhuroj, të në gjithë mirë. U të Rinorën. Për herë të parë, signifikoje një emër me show kujtësin tonë. Të dishtë të fitosh, kandidati i kështë emërin fitim. Fitoj, ajsa fitoj, në adhuroj emocione, ishte djallë simpatik dhe ishte një loj interesante. Me gjitha të, jam shumë i sigur që edhe kur të ndryshojnë regullat e lojes, besoj se fitimi do të ketë mundësin të t'i ofrojt mësak mundësia për të riluajt e për sëri, sepse në lojnë tonë në përgjithësi nuk lejohet një lojtar, në qofse luan nuk ka të drejtë të luaj më, por ne do të ndryshojnë me kushtetut, sepse qa të thonë anglezë dhe bëjmë ne, bëjmë edhe ne njërë qa duam ne, në fundë ne qa nuk kemi bërë si kemi dashur. Pse mos bëjmë edhe një gjë që një lojtar pas 3 vjetësh ka të drejtë të marri pjesë për sëri në lojë? Kam të drejtë apo s'kam të drejtë? Më thonë nga regjia jo goni, thonë. Po sepse shdoj gjë që the mund të bëhet, po të themi në një budallëk, se s'ka zhjit keqe. Atere të këthemi të kandidatët e kësa jave. Atere pa mërko, le të prezentojemi me ta. Ata janë. Kristaq Bogdani, Tiran. Majlinda Hadëraj, Tiran. Derim Parlaku, Tiran. Batos Rushiti, Kumanov. Ragi Pavdijaj, Prishtin. Bajrurgen Selimaj, Tiran. Muzafere Temi, Tetov. Azam Ramadani, Shkup. Mise këni ardhu. Ju përshëndes, paneli, në qo se të taj quajmë kështu, po temi më sakt, tet kandidatë, po paneli përdoret në gjun e medias vizive sot, është te për sportiv dhe quditrisht vetëm një femër pas kemi sot. Pa ndajmë të momente, jemi gati. Atere, kush do tjetë kandidati i parë që do të vazhdojmë pra lojen? Pyetja për përgjigjen më të shpejt. Renditni këto shtete balkanike si pas numrit të popullësit duke filluar nga joj që ka më pak. Shqipëria, Kosova, Greqia, Kroacia.
Që të gjithë gabim të e në përgjigjur, po nejse. Atere të shikojmë se si është përgjigja e sakt, renditja. Kosova, Shqipëria, Kroacia, Greqia. Më i shpejti, Majlindja Aderaj! E taksa! E taksa dhe kjo të drejt! E pra, të dashur miq, vazhdojmë me kandidaten ose sfidanten e radhës. Është zonjusha Majlinda Hadëraj, nga Tirana, diplomuar për drejtësi, punon si juriste në komandon e forcës detare. Pëlqen emisione televizive me karakter informues e kulturor, pëlqen fotografin dhe kërcimin. Si janë forcat detare? Ne kemi mirë. Shumë. E mbrojmë neve detin... E mbrojmë, e vëzhgojmë. E vëzhgojmë, për të mbrojtur? Dhe për të mbrojtur. E kemi aftësim për të mbrojtur? Në sajtë të ndimave të halatëve tanë. A, pas ma the këtë. Nuk ma the këtë me halatë të tanë. Në kanë parisë me mjetë shumë moderne. Jemi antarë të NATO-s? Pa. Si. Këtë, që afitojmë neve nga NATO-a? Në ashtohet në një milje detare, apo në e marim? Në e mbrojmë. Në e mbrojmë. Pa. Ashtë kënaqësi që jeni pjesë e lojës. Besoj se keni emocionin pozitiv, për të mbritur, apo... Pozitiv. A, keni lloj emocioni kështu që të mbanë qikësi të frustuar, qikësi... A? Ja. Ja. Atere pyetjet besoj se... Njifeni më sak me formatin e lojës, janë 15 pyetje, niveli pari garantuar 250 euro, niveli 2 1750 euro, dhe niveli 3 50.000 euro që është premio e madhe që unë urojmë në zemër, pëse mos të mbrish, Majlinda. Njëkosisht gjatë lojës duhet të përdorni të tre ndima, telefonoj një mikut, ndima e publikut dhe 50 me 50. Ha. Dhe në këto momente unë të ftoj Majlinda për të rrugë, për të nisur rrugën e bukur për të bërë. Majlinda, vazhdon ajo tradita që mblidhet reparti në mëngjes dhe gjithmonë gati, apo s'ka ushtar që thon gjithmonë gati? Ke dëgjuar në korë kështu apo jo? Ke dëgjuar? Është një lloj motivimi, po kam qenë në ushtar. E ceremonie, normal, është të emocionon. A të jep një lloj ndjenje që je i fortë. Edhe publiku milionerit të dha, pra ki siguri, bëu efort që të fitosh. Të mrish. Pyetja e parë për Majlindën. Mina hedh si përdoret për të hedhur. Minj, bo, ku e ka gjetë të pyetje këy. Minerale, mina, apo mini funde? Mina e si është armë e rëndë që përdoret edhe në ushtrin tonë dhe përdoret për të hedhur minat. Ose më saktë pretën. Po? Duhet të thënë përgjigja ime përfundimtare? Përgjigja ime përfundimtare është në mëcë që është mina. Saktë. Vazhdojmë me pyetjen e dytë për Majlindën. Nëse dy duar kanë 10 gishta, sa gishta kanë 10 duar? Sa pyetje rënd kjo? 100, 50, 25, 150. Dora ka 5 gishta, 10 e 5, 50 gishta. Dhe përgjigja ime përfundimtare në B. Sakt. Vazhdojmë me pyetjen e tretë. Masa mbrojtëse që merret për të parandaluar përhapjen e epidemive, duke i mbajtur në një vend të veçuar të smur nga të tjerët, quhet katedër, katakomb, karantinë, katandi. Mas mbrojtëse që merret për të parandaluar përhapjen e sëmundjes, është mbyllja e sëmurve dhe përgjigja ime përfundimtare është nën C, karantinë. Dhe no jo comment. Vetëm të sëmurët. Ësakt.
Vazhdoj me pyetjen e katërt për Majlindën. Si pas një zakonit të vjetër, çfarë i hidhej në fityr dikujt që sfidoj në dy luftim? Kapela, qorapja, dorëza, shalli. Kur... Dorëza ose doreza? Po, kuptoj. Kur dy fisnik ftohesh në dy luftim, i hidhej në fityr njëri tjetrit dorezat. Dorashkat, dorzat. Përgjigja ime përfitimtare është në C, dorza. Kapelen. Ke parë që hidhin kapelen? E hidhin brapa, jo në fytyrë. Si? E hidhin brapa vetes, jo në fytyrën e tjetrit. A, nuk hidhin. Sakt. Pyetja e pestë për Majlindën. Përgjigja e sakt, i çon në nivelin garantuar të 250 eurove. Pyetja është. Si quhet opera e parë shqiptare? Marika, Mrika, Maria, dhe sa e bukur është veshur Maria, Mimika. Opera e parë shqiptare ka qenë Mrika, dhe përgjigja ime përfundimtare është nën B, Mrika. Atëre, nëse ishit e sakt apo jo, unë të ftoj, bëjmë pak ndërprerje, pak pushime, shikoj që do të pish një gatuj, publicitet! Shumë që rikthemi sërish në show Kuicin ton, kush do të bëhet milioner? Përballë meje është Majlinda Hadëraj, ishit tetë sakt dhe unë si ushtarak do ta jap çekun e parë për 250 euro. Majlinda, kë keni zgjedhur si shoqërusin tuaj? Kam zgjedhur vllajin tim, Bledin. Përshëndetje. Përshëndetje. Bledi, profesioni juaj? Laborant dentar. Dije kam qënde dentisti. Edhe pse ishte dije lo zot. O zotë. Laborant dentar, ti s'ke pun me heqje dhe shkullje, vetë mërë masa. Po. Sa keq ma mori masën ai laboranti e çuditshme. Kam u lëritur 3 ditë të buridheut. Në qoftë se Majlinda do e fitoj shumën, unëroj. Do jesh pjesë e fitimit, apo Majlinda ka thënë se a me këto 50.000 euro, qëfar do bësh me këto 50.000 euro, Majlinda? Shumë vrima janë për të zënë. Uroj. Shumë vrima janë për të zënë, them. Shumë bësh loj që kemi në ekonomi, po imediate është në një specializim. Bravo. Që kushton shumë, sotë. Të gjithë onë është shkollë, o shtëpi, o makina, kurse vajzë ato specializim. Kapital, investim për dijen. Bravo, Majlinda. Bravo. Bravo. Ne shqiptarët kemi nevojë për të nxënë, që anglisht do të thot learni. Kjo të rëgoj që unë kam filluar të mësoj anglisht, ko të fundi, po e bëj publike. Është do mësdo shmëri. Atere, vazhdojmë me pjesën tjetër të lojës. Uroj që ndima t'i përdorësh sa më largë. Mbështetjen e publikut e ke, mos e duket për momentin tani kjo qetësia është etik e lojës. Se po do të kuptosh se kush është publiku, publiku mi jep në një duar dhe kitë entusiazmi. E kupto, Majlinda? Vazhdojmë me pyetjen e gjashtë për Majlindën. Pyetja është, përveç shoferit, kush tjetër mund të pajiset me patent? Deputeti, shkencëtari, pedagogu, doktori. Përveç shoferit, pajiset me patent dhe ka pronësi të plot mbi të, shkencëtari kur bën ndonjë shpike. Përgjigja ime përfundimtare është nën B, shkencëtari. Majlinda. E sakt. Këtë dëgjuar në Shqipëri në një shkencëtari që ka patent, për shumë?
ai e ka bërë jashtë. Nuk jam bëj mund, më thënë, jashtë e ka bërë shpikën e ti. Cili? Dhe... Nuk jam bëj mund të emrin, është biolog dhe ka shpikur një medikament. Ferit Murat. Kam kënaqësi që edhe pse e përdora në show-un ton me Shaka, që Robert De Niro është nga Memaliaj, ai nga Memaliaj nuk është, por është shqiptar, nëse e dëgjuat në San Remo e për Collët, tha që jam me origjinë shqiptare o italiane. Edhe nuk ishte se si të ndodhte ndryshe. Gjithmonë thoshja, ky ka diçka për shqiptari, se të gjitha filmat që luan, luan me mafios. O i shkon, o na shkon ky roli, ne si shkon kujt. Vazhdoj Malina me pyetjen e 7 për ju. Cila veshje ka emër të njëjtë me një vallëzim latin? Kapa, bolero, poncho, jubon. Kapa, poncho, jubon, për veshjes s'po më jep ndonjë informacion. Bolero është pelerin. Boleroja është pelerin e diun. Dhe bolero është edhe një kërcim latin. Kështu që përgjigja ime përfundimtare është nën B, bolero. Pse për ponçon nuk dini gjë për shumë? Për veshje jo, për vallëzim ndoshta dhe është, nuk e di. Poncho? Veshje? Po. Seriozisht nuk e dini poncho në veshje? Mund të jetë dialektore, nuk e di. Jo, s'është dialektore, është absolute, është një jetë në gjithë botën, dhe këtë e di vetë mund, sepse së di fare, bles? Ju shi të për e sakt në bolero. E sakt. Pyetja është. Sipas mitologjisë greke, cila grua thuhet të ketë dhënë në veprim 1000 anije? Athinaja, Helena, Kleopatra, Afrodita. Të katërta të rëndësishme për mitologjinë greke, po. Të katërta të japin idenë që kanë vënë në lëvizje jo 1000, po më shumë anije. Po cilat jetë nga këto? Athinaja, perëndesha e luftrave. Anijet në atë kohë përdoreshin për luft. Të të them që përdoreshin këshu për shëtitje në detë s'ma amëndja. Edhe përdoreshin, po kryesisht për luft përdorin. Afrodita e dashuris. Ti përdorin anijet për veprime romantika, ja. S'ma amëndja, ajo, Afrodita, që donë dhe për anije? Po pra. Kishe alamet vëndi. Helena jo se ka të bëj me kuajt. Si? Helena jo, them. Pse? Bje fjalla. Nuk e di, më tohet me fjallë, por... Kleopatra... E pa sigur t'jam, për do thosha Athinaja. Me që është përëndesh e luftrava. Po të përdorin 50 me 50. 50 me 50? Stuat i publikun, para se 50 me 50 mos ndodhesh për sëri. Unë publikun do përdorja. Të gjithë popullin përdori në fillim. Pasaj filloj në dajnë interesat. Po, të përdorja ndimin e publikut. Ndimin e publikut. Publiku, vemi gati, erdi radha sërish, kemi nevoj për ju. Pultet e lëkomanda gati. Atere, pyetja është, si pas mitologjisë greke, cila grua thuhet ke dhënë në veprim 1000 anije? Athinaja, Helena, Kleopatra, apo Afrodita? Në qovë se e një gati, urdhëroj, votimi të filloj tani! Helena 50%, Athinaja 17%, Kleopatra 33%, Afrodita 0%. Qfar bëri Helena, për shumë, me fjalla, me që publiku ka votuar më tepër? Qfar di për Helena? Dogji Trojën. Qfar bëri? Trojën e dogjën grekët, po Helena qfar bëri?
Paridi, shkëndin. Paridi shkoi te grekët, te Menelau, rëmbeu Helenën, se i pëlqeu shumë, ishte e bukur. Pa. Helena i tha, pos më more ti, unë do idhem këtea nga Gremina, do vdese e mori. Po i besoj publikut. Po. Po që gjejme përfundimtare është në bë, Helena. Nuk e kështë parë fare filmin, janë dy variante. Helena e Trojës, ja. Variant i parë, dhe ja. Variant i dytë është Troja. Nuk e kam parë. Me Brad Pittin. Kjo është një arritje kinemasë dhe vodjane, për asyjë se janë përdorur shumë efekte. Natyrisht aty nuk kanë marrë vesh, nuk kanë marrë pjesë 400.000 luftëtar, apo se kanë pasë, por me shumë pak ushtar ka bërë të tregojë sikur ishin shumë e shumë anije me një originalitet të jashtëzakonshëm. E në fundit tani kjo teknologjia po na i prish punë, se po na i digitalizon të gjitha gjërat, s'po merret vesh, po harrojmë shpirtin. Po gjithsesi ka qenë një film i bukur shumë. Edhe Helena vuri në veprim që për Helenën Menelau bashkë me Agamenoni dhe Akilin e famshëm ju lëshuan Trojës. Por nuk ishte thjesht vetëm Helena, por ishte edhe pushtimi i Trojës. Dhe pastaj kuptohet Enea, princi Enea i cili shpëtoi nga kjo, erdhi në Butrin në Sarand, po ke lexuar, dhe prandaj pastaj thuhet se ka shkuar në Sicili dhe bilet thuhet që Trojanët kanë një lloj lidhje me ne. Kupton? Ka lidhje me Dardanët, Dardan, ngushtica e Dardaneleve deri ku shkojmë neve shqiptarët, sa të mëdhenj jemi, por gjithsesi publiku ishte i sakt. Faleminderit. Vazhdojmë me pyetjen e 9 për Majlindën. Atëre, pyetja është: si quhet grupi i rockut që përbëhet nga Sting, Andy Summers dhe Stuart Copeland? The Cups, The Police, Whoppers, Aerosmith. Sting u shkput pastaj nga ky grup. Dali si këngëtar më vete, unë i thash mos i dorore, mos ik nga grupi. Më tha jo, dha ti ke nga Portokallia dhe unë do ik nga grupi. I bën bash sa gjëra. The Cops, The Police, Peppers. Aerosmith, i kujton? Më shumë i intrigon D-ja, po si janë e sigurt. Mos u zgjita. Po, mos u nxita. Mos u nxita. Mund të përdorësh ndihmat nëse e shikon. Më tepër ku mendon se mund të jetë përgjigja e saktë? Tek bëja dhe dojat edhe Police dhe Aerosmithët, The Cops, The Vipers. Do shte janë dhe këta, se di. Do përndorja ndihmën. Së duat rezikaj. 50-50, 50-50. 50-50, ndim. Atëre, ju lutim regjia, dy variantet më të sakta, na i ofroni. Atëre është The Cups dhe The Police. Ju ishit midis bës dhe dës. Dëja iku, ngeli A, The Cups, dhe B, The Police. The Police. Të vështoj The Police. Okej. Okay. The Police atëherë? Përgjigjja ime përfundimtare është nën B. The Police. 1 herë të thash mos u nxito. Po pra. Mos u nxito të thash, mos u nxito. Po dëgjoj. Çfarë të bën gjithë ti? Ta ktheva përsëri thash midis B-s edhe D-s. Të thasht D-ja era, C-ja era dhe ngeli, The Cops dhe The Police. The Police, si thonë anglisht, ma nuk se ti di anglisht, si thonë? The Police. Po se ishe e sakt, prandaj! E sakt! Message in the bottle, Walking in the Man, janë hitet e tyre më të njohura. Unë asë një zdi nga të dyja. Jo, unë di, po, që ti kanë kënduar ta se dhja. Mos ishte Shqiponja fluturojnë lartë, një poezije di dhe. Ose për më dhenë me pushke pen nga këto. Hajde, de.
Atere, pyetja e 10 për Majlindën. Cila tortë me çokoladë është karakteristike kuzhinës vieneze? Battenberg, tarte tatin, zar tort, zimnel. Mos më thuaj që nuk i përdor ëmbëlsirat, ë? I përdor? Më dëgjoj mua larg nga ëmbëlsirat. Ti do të besosh, po unë nuk i përdor. I dëgjoj nga ëmbëlsirat, më dëgjoj mua. Unë kam hequr ëmbëlsirat biles edhe kripën, sepse kur të thon shëndet kështu siç jam unë, për shembull fjala nuk të urojnë. Tashti është torta e famshme vieneze që ne vashtu na është mësuar veshje edhe ta përdorim në të shprehurën tonë të përhershme, po me çokoladë është kjo. Un byrek me spinaqe as kuptisht për mëlësi. Tarte tati nuk duhet të jetë. Tarte s'është tortë, është tip biskote me mbushje, po. Zimnel. Battenberg. Battenberg tjep është si pjenë që duhet jetë Gjermane si e mbëlsirë. Po ta marim nga tingulli, edhe kjo zimnel si, gjernar, si Gjermane në gjanë, po. Mos unë zito, se do nëjepësh një përgjit nga buar pastaj, dhe unë basim 850 eurot, kur 850 euro, do më thëmë kemi telefonoj një mikut, kemi e parë, e fundit e pamë kje dhe mikus në ndimon, kemi 850 euro, është në mirë 850 euro, fap, Konsumojmë telefonatën? Telefonoj një mikun? Çfarë ke zgjedhur nga miq? Kam zgjedhur një mikun tim të Prishtinës, Ramadan Latifin. Ramadan Latifi? Po. Po. Atëre, ju lutem regjia, na mundsoni lidhjen me Ramadan Latifin në Prishtinë. Alo? Ramadan, përshëndetje. Përshëndetje. Agron Laka nga show ku ici më i famshëm në botë, jo se them unë, po është më i famshëm në botë, kush do bëhet milioner? Përballë kam mikeshën tuaj, Majlinda Hadëraj, e cila është sfiduese e radhës në këtë show dhe ka nevojë për ndihmën tuaj. Ramadan, si quhet torta e kuzhinës vieneze, tortë me çokoladë, si e ka emrin, Battenberg, tarten tatin, zahër tort, apo simnel? Battenberg, më duket një 65% ashtu. Battenberg? Po, edhe njerë, si sa njerë? Battenberg, tater tatin, zahër tort dhe simnel? Battenberg, më duket ashtu një 65% janë... Tort me çokoladë. Tort me çokoladë, dhej? Në qovë se për balë me, për shumë, do ishte, do më falësh, një burë, do i thoshja, sfid, bëhë burë, gudzo, ty nuk të athem, 850 euro, Majlinda, janë mirë, janë shumë mirë, të shërbejnë. Gjithësësi, jeni ju që vendosni. Me thate, po, ke dyshim se je drejt një përgjithë sakt, gudzo. Batën. Miku më dha anën? Po. Batën. Miku e fletë gjermanishtën. Do t'a kishte kuptuar në që se do ishte gjalpë. Batën apo batër? Tort me çokoladë është karakteristik e kuzhinës vieneze. Se më thatë gjalpë. Zahër tortë. Simnel. Zahër tort dhe simnel, këtu janë dyshimet e mija, po sepse simnel më tingëllon më ëmbël. Sa do që zahër, sheqer, zimnel. Tani, nuk jemi tek filmi balë për balë, dhe në ndecja 105, me që jemi forsa detare, ti nuk dorëzon në ndecin. Për mua, të rriqu, për mua, të rriqu. Ti vendos vetë. Pa zhalu i sta. Si dhe filmi unë, të lutem.
Të rriqen. Të rriqen. Përgjigja frymëtare është tërheqja. Mm-hmm. Ju të rriqeni. Pra në këto momente, Majlinda vendosit të të rriqet. Ju keni bërë tuaj në shumën 850 euro. Por gjithsesi, kush do të ishte një përgjigje jote përfundimtare? Zahër Torta. Zahër Torta. Miku tha Battenberg. Batten, gjermanisht, ju mendoni se i thonë çokoladë? Mendoj se i thonin gjalp. Gjalp. I thonin patër. Si. Në qoftë se tartë tatin është franceze, ju e bët, zimne lësh një tortë e lehtë me fruta. Battenberg është tortë e cila kur ndahet në copa jep gjithmonë idenë e kutisë së shaut. Dhe përgjigja të cilin ju e rrotulluat në kokë dhe nuk e dhatë, ishte përgjigja e sakt, Majlinda. Zahër Torte, me i tatë, mos u bëpishman, keni fituar 850 euro, e përshëndesim Majlindën dhe e përcjellim. Najsi. Kjo ishte Majlinda, por gara vazhdon. Do të vazhdojmë me 7 kandidatët e tjerë. Regjia, pyetjen për përgjigjen më të shpejtë. E renditni këta sportist sipas veshjeve duke filluar nga ata që mbajnë veshur më pak, mbajnë më pak rroba. Golfistët, notarët, skiatorët, basketbolistët. Shko për të shkruar në njëri boksierët. Të shikojmë renditjen e saktë. Regjia. Atëre, notarët, basketbolistët, golfistët, skiatorët. Më i shpejti, Ragif Avdiaj, Prishtinë. Mirë se erdhe. Vazhdojmë garën të dashumi që rikthemi, vazhdojmë për sëri të këshohu ku i si më i famshëm kush do të bëhet milioner. Dy kandidat e pari, pari u troj që me 650 euro, i dyti për sëri me 850 euro për muaj i veprimi mënqu, se në fund fundit fituan diçka. Dhe për para se të prezentoj kandidatin e radhës, juftoj për pak në dërpre publicitare. Shihemi së ishtë. E pra, këthemi për sëri në loj, për balë me, është sfidanti radhës, kandidati, asi do t'a quajmë, Ragip Avdiaj, nga Istogu, me vend banim në Prishtinë. I diplomuar për matematikë, si dhe në vitin e fundit për shkencat kompjuterike, veçon ecje në liri pas shërimit Kosovës. Mund ma sqarosh çfarë do më thënë më tepër? Do më thënë ndjesia e parë, mas i u shtiru Kosova. Ecja, a i liri. Emocioni i parë? Po. Është pak filozofik, është pak poetik. Si... Po, në kohën e pushtu, e pushtimit, nuk kemi guxuar me shku gjithë kohën ku dasht me shku. Po, kemi pas vetëm do rrugë, pak ma më shefta. Qartë, pa... është një emocion i madhë. Po. Liria hynë të ke madhërishmja, po. Krijon një emocion të jashtëzakonshëm. Ishte simpatike, prandaj dhe kërkova se mos e lexova ecja e lirë, do më thënë, sporti, lëvizja, por ka një kuptim tjetër, absolutisht shumë patriotik dhe mi dita për atë që ndronë të këtë zhonjëri, lirin, është gjëja me shenjë. Në fund të fundit, është një sakrific prej temi shekullore. Ku keni qënë vizitor? Vizitor? Së fundin me herë kam qenë në Velipoj. Velipoj? Po. Ke qenë për pushime? Po. Për qenë Velipoj, a mirë? Po. A? Shumë. Deti rëra e kem pastruar. E diti që jemi një nga 10 vëndet... Po, kam ledzu. Që duhet me pa tjetër të shikojnë se ka pasurir ati ashtë zakonshme të natyrus, kemi një bregdet të virgjër. Mendojnë se në shqiptarët e kemi bregdetin të virgjër? Unë prajëtime si vë duar në zjarë.
Mira të rej, dashur Agim. Qa ishte kjo? Po që keni këto më rëlla? Lerë më shoku icin të vazhdojmë mi një orë. Unë tani sa e ngrohëm mua betin. Fjallë, thamë se do fillonim lojnë, e gjitha kjo u bërë një farë mënyre që Ragipi të ndjen dhe vetën të mamë, si në shpine vetë, të guzdoni, po ju nuk doni. Nuk doni, d'akord, po dhe unë nuk ndahem. Rishihemi sërish të hënën tjetër. Deri atëre, miru pashim! Way Traffic, a Sony Pictures Entertainment company.